Hoqë së datë, qka e karakterizon në vushtrinë edhe pse duhet dikush më ardhë në vushtri, me vizitu këtë qytetë? Vushtria është një prej qyteteve të lashta, që ka një histori të veçantë. Njihet në të kaluarën si një prej vendeve që kanë qenë si kryeqendra, veç mas gjatë sundimit të perandorisë osmane. Prandaj ka një trashëgimi të bujshme edhe fetare dhe kombëtare. Ka përveç tjerash edhe monumente të shumta, siç është për shembull Kalaja në cilën ne gjendemi tani, që janë tërheqëse dhe joshse për një vizitor që vjen në vushtri. Kemi sigurisht edhe çajin, që besoj se është i veçantë. Kemi propozuar. Patjetër, patjetër. Hoq, ne jep dhe emrat përveçëm që identifikohet vushtria me ta, qofshin kombëtar ose edhe fetar. Për shkak të kaluarës së lavdishme që ka pasur vushtria, sigurisht se ka pasur emrat cilët janë ndalluar qofë në fushën fetare, qofë në fushën kombëtare. Për shembull në fushën fetare ne kemi emrin e mbëdërizit të njohur, Selim Efendi Drejtës, pastaj të Hafez Sabit Efendi Zajmit. Në aspektin kombëtar, vushtria është qyteti Hasan Prishtinës, pra ka dhënë emrat të dalluar qoftë në fushën vetare, qoftë në atë kombëtare. Hoqë, kur filloj i inspirimi ytë për të bërë hoqë? Qyshje sëtë që e lunë rolin e hoqës? Po, të them drejten që nga fëmiria kemi pas të aditë që veç mes në mujnë Ramazan të shkojmë në gjami. Kush ka qenë hoqëa e ty pare, kujtë në rrë e ty? Po, Ferhat Efendi Gërguri, cilin ma dje kemi pas të rast tash të prezentojme në një konferencë shkencore që është organizuar nga Bashkësia Islame e Kosovës. Kë ka qenë si shpërblim që ti ke dasht? Ma dje kjo është vetëm një prej atyre veprave që nëse mund të quaj eksistoj që jemi duke bërë për hoxën dhe për hoxëllar tjetë, ti është për tua shpërblyer mundit që ne kam bërë për ne. Në vështre, falja namazit të teravive ka qenë si duash një loj eventi kulturor më vete. Pra ne është shfrytzuar për gjatë Ramazanit, edhe për mësim besim, edhe për gjërat këtila, pra që neve në kanë motivuar, në kanë nxitur që të shkojmë dhe pikrisht në këtu ka qenë ajo zanafila ose fillimi i rrugëtimit tim fetar. Si vogël kam shkuar në xhami dhe pastaj Zoti ka dashur që e kemi vazhduar të rrugë dhe nuk jemi ndalë. Kam lindë në Voshtre, në vitin 1980. Këtu e kam mbaruar shkollën fillore. Në të njëjtën kohë kam marrë mësime fetare, si që të regova tek hoxha Ferhat Efendi Gërguri, përkatësisht në gjamin e qarshisë që ka qenë gjamia kryesore. Pastaj jam regjistruar në medrese, në Prishtinë. Viti? Viti 94-95. Ka qenë sigurisht koha kur problemet politike kanë qenë më të theksuar. Si kujtën atë periudhë? Ka qenë jashtë zakonshme, për shkak se numri të interesuarve ka qenë shumë i madhë, ka qenë një konkurencë e madhe, por ajo konkurenca ka prodhuar edhe rezultate pasi që janë përzgjedhur gjithë një më të miret. Është ndoshta kujtimi më i bukur i jetës, për shkak se ndarja nga familja, shkuarja në një ambient të ri. Sot fatbarsisht me shumicën atyre që kemi qenë në gjenerat, tani vazhdojmë që t'i shërbim besimtarëve tanë. Pra ajo fryme e medreses, edukimi e medreses, në ka përcjell dhe vazhdojmë. Prej atyre që kanë lënë gjurmë dhe që vazhdojt ta kam një respekt të veçantë për të, është profesori Bajrush Efendi Ahmeti, profesori i sirës ose biografisë profetike, i cili vërtet ka qenë i veçantë, një profesori formuar si nga aspekti shkencor, si nga i personal. Pra, dikur që vërtet ka lënë gjumë të një intelektuali, dhe më thotë një njeri i cili vërtet jetë inspirim. Ma dje dhe tani e kësaj dite kur shfletojmë punimet e tyre ose punimet që i kanë bërë në të kaluarën në kohën kur ka qenë vërtet sfidë për të punuar, gjenë një motivim shtesë për të vazhduar këtë rrugë.
Pej medresës, pastaj morë udhëtimin e dijes për në Kairo. Registrove. Fillimisht kemi shkuar me një grup të studentëve në Kairo. Në Kairo. Kemi shkuar për të vazhduar studimet atje, kemi mbaruar gjuhën arabe, por Zoti deshi dhe ne fituam një bursë. Kemi qenë 10 studentë. Bursa ka në mënyrë shtetërore nëpërmjet drejtorit të asaj kohe, Naim Efendi Ternavës, tani mufti. Dhe nëpërmjet profesorit Ejub Ramadani, jemi përzgjedhur 10 veta dhe kemi shkuar në Brunei Darussalam. Sa qëndruat në Egjipt? Në Egjipt kemi qëndruar një vit të plot, nga se duke qëndruar atje... Në institut të gjuhës? Në institut të gjuhës, në erdhe oferta, sigurisht ne ishim, sapo kishim doan nga lufta, dhe mundësie për të gjetur një burs, ishte diçka... Ideale, jashtëzakonshme, prandaj nuk e refuzuam këtë ofertë, kemi shkuar atje, por në të njëjtën kohë unë kam vazhduar studimet edhe në Fakultetin e Studimeve Islame në Prishtinë këtu, ku me shkëputje. Me shkëputje, ku kam diplomuar tek ish mëftiju Republikës së Kosovës, tani më ndjerë Recep Efendi Boja. Kërë ka qenë tema? Tema ka qenë pikërisht rreth depërtimit të Islamit në Azin Juglindore, e më saktësisht në Brunei Darussalam, aty edhe ku kemi studiuar. Brunei Darussalam, shpesh janë disa hoxhallar, figura që janë aktiv në vendin tonë. Na jep më shumë informacione, do thotë, për Darussalam? Brunei është një sultanat, pra një shtet i cili sot fatkeqësisht ka një territor të vogël, por që ka një histori teje të madhe. Është një vend në cilin islami ka depërtuar qysh moti dhe që jeta fetare, jeta islami është gojë shumë e theksuar. Ne kemi studiuar në një universitet relativisht të ri, Universiteti Brunei Darussalam, por që për nga sukseset radhitet në mesin e universiteteve më të mira në botë, saj përket universiteteve të reja. E përfshihen kultura ndryshme aty? Po, fatbarsisht, Brunei Darussalam është një vend i hapur, një vend shumë miqësor dhe mikpritës, i cili dhuron bursa për student nga vendet të ndryshme të botës, madje edhe nga vendet arabe. Dhe sigurisht se ka qenë një mundësi e rrallë për neve që njihemi me një kulturë që në base ka qenë e panjohur për ne përshkak të distancave geografike dhe mungesës së komunikimit me njerës të atyre vendeve. Gjuha arabe është gjuha zyrtare në Universitetin Islam. Gjitha mësimet zhvillohen në gjuhën arabe. Ndiqet sistemi i Universitetit të Azharit. Nuk është degë e Azharit, por ka pothuajse metodologjinë plan programi e njëjtë. Brunei Darussalam ka mbaruar fakultetin e dytë dhe Zoti ka dashur që për disa herë me radhë të zgjidhem mesin e studentëve më të mirë. Herën e fundit, përveç shpërblimit materiale, kam fituar edhe një medalje të argjend dhe jam zgjedhur në mesin e 10 studentëve më të mirë të universitetit. Dhe të kohës kur ishe? Në studime, po. Pastaj atje ekziston një sistem që aplikohet edhe në Australi. Studenti që ka rezultate të këtilla i ofrohet mundësia që të vazhdoj doktoraturën drejt për drejt. Dhe mua më ka ofru kjo mundësi. Në cilën fush ishte doktoratura që? Në Fakulteti Usuludinit, përkatësisht në degën e davës dhe hadithet. Por në ndërkohë... Pra davës, thirrjes islame dhe shkencës hadithit. Pra, fjalëve thënjeve të profetit Muhammed. Në ndërkohë kam mbaruar edhe këtu në Prishtinë, në Universitetin Prishtinës, masterin në sociologji. Kam folur rreth Ibn Haldunit, një emrit njohur dhe kontributit të tij themeltar në shkencën e sociologji. Kërkimi i dijes është diçka që duhet ta bëjmë deri në fund të jetës dhe edhe sot kësaj dite vazhdojmë. Jemi për herë në mësim, dhe doja që ta citoj imamin e madh, imamin e Ebu Hanife, i cili ka konsideruar se një njeri do të dështoj pikrisht atëherë kur të mendon që më nuk ka se çfarë të mësoj. Vazhdojmë. Po gjallarët shqiptarë, këndë një emër të përveçëm që sigurisht inspirohesh? Se
ka shumë, ka fatbarësirë Zoti ka dashur që në mesin tonë të ketë haxhëllarë të mirë të cilët, ma dje edhe sot e kësaj dite, vazhdojnë t'jenë model. Dhe doja ta veçaj haxhën që veç edhe përmende më parë, Sabet Efendi Zalmin, i cili ka qenë një figurë emblematike e vushtrisë dhe i cili ka bërë shumë për këtë vend. Pra një personalitet i rrallë i cili me sjelljet e tij, me përkushtimin, është vërtet inspirues. Hoxh, familja si koncept në Islam është e shejtë. Po ju si a dilni me bë balancimin mes angazhimeve profesionale, ditore, obligimi që i kene dhe i besimtarve dhe familjes? Fatbarësisht, unë kam pasur fatin që tjetoj me prindrit. Dhe deri tash vonë, baba i ka qenë gjallë, Allah më shëroft. Them drejten tërbarën e familjes, aspektin material, kujdesin për familjen, mi kam mbuluar menaxhimin e familjes, duke më kujtuar shpesh që duhet ta shfrytëzosh të kohë sa unë jam gjallë, që ti përkushtohesh dijes dhe kontributit fetar. Po sigurisht se edukimi familjar dhe afërsia raportet me familjen bëjnë që të kemi një mirë kuptim, për shkak se është e vështirë që kesh një kontribut të madhë jashtë familjes, jashtë shtëpisë, dhe të njëjtën kohë të mbulosh gjitha obligimet, detyrat që... Por, elhamdullah, ekziston një mirë kuptim. Familja është prioriteti prioriteteve, pra edukimi i familjes, edukimi i fëmijëve me tekst veçantë, por të tregova që është shumë e rëndësishme, madje është edhe porosi profesionale që në këtë kohë, raportet si prind dhe fëmijë të shëndrojmë në raporte miqësore dhe shoqërore. Dhe tash fatbarësisht Zoti ka dashur që edhe fëmijët po ndjekin rrugën tonë. Dhe elhamdullaj kemi në duart të sigurta, e kemi në medrese tek një staf i mrekullueshëm që u kthye në qerdhën e babait të tij. Elhamdullaj, është një gëzim i jashtëzakonshëm. Personaliteti i hoxhës në troje tona, në këto vende, shpeshherë është godit, padrejtësisht, është etiketu, por ku ishin ju sot rolin e hoxhës në kohën bashkohore, e sidomos në trajtimin e temave sociale, psikologjike, për kontribu në vazhdimësi për nevojat e kësaj shoqërie? Atakimi ose sulmimi i hoxhëllarëve ka qenë qëllimshëm për shkak të ndikimit që kam pasur në shoqëri. Sigurisht se nëpërmjet të rënimit të figurave dhe personaliteteve, dëmtohet edhe popullin, nga se në moment që populli nuk ka një lider i cili do ta udhëheqë, i cili do ta çojë përpara, do të mbeten në terr, qoftë informativ, qoftë fetar, qoftë kombëtar. Prandaj janë përzgjedhur qëllimshëm figurat e hoxhëllarëve që të sulmohen për këtë arsye. Çdo kush që ka lexuar në biografi të hoxhëllarëve tan, do të vrenë krahas angazhimit të madh fetar edhe angazhim të madh kombëtar. Madje nëse më lejoni vetëm sa për ilustrim, do doja të përmend një emër i cili është i njohur për të gjithë, rahmetliu Sharif Efendi Ahmeti, i cili njihet si përkthyes i kuptimeve të Kur'anit dhe i cili edhe pse në kohën kur ka mësuar, ka pasur edukimin kryesisht fetar, ai ka zgjedhur që rrugtimin e tij të parë në se kontribut dhënës ta bëj pikërisht në arsim. Ka qenë mësues, ka qenë hartues i plan programeve në gjuhën shqipe, i përgatitjes së teksteve mësimore në gjuhën shqipe, ka qenë drejtor i shkollave gjimnazit të ulët dhe tetëvjeçares, pra dikush që ka bërë shumë edhe në aspektin kombëtar. Megjithëse tani kemi sfida të tjera, kemi sfida të reja, ju mund vreni që çdo ditë më tepër ne kemi hoxhëllar që dëshmojnë edhe në fusha tjera, veçmas në çështjet sociale që i përmendet, psikologjike,
humanitare që besan. Projektet më dha u dheqin o gjallare. Ashtu, pikrisht fatbarsisht edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, këto projekte janë pikrisht në duart hoxhëllarve, që nënkupton se ky popull vazhdon t'i besoj hoxhëllarve dhe vazhdon të ketë respekt edhe konsiderat për hoxhëllarët. Hoxh, sot jemi në Vushtri, një ndër qytetet më të vjetra në Kosovë, qyteti Kaldërmave. A ka çaj në Vushtri apo jo? Ka çaj dhe ka çebapa, madje. Shkojmë pra, të e provojmë. Mirë se keni ardhur. Hoxh Sedat, emrin tuaj e shohim shpeshher afër librit, si autor, si përkthyes, si redaktor fetar. Pse kjo? Libri ka një rëndësi të jashtëzakonshme, jo vetëm për faktin se është se tu është një lloj koleksionuesi i dijeve dhe përcjelljes njohurive nga brezat në breza, por edhe për faktin se ne nëpërmjet librit synojmë edhe adhurimin, pra veprat që ne e bëjmë këtë rast, e klasifikojmë e konsiderojmë se adhurimet si na afrohemi tek Zoti, dhe për këtë arsye edhe i kushtojmë rëndësinë që mendojmë se e meriton. Por do doja që të shtoj një fakt që e konsideroj të rëndësishëm, e që është se është porosi profetike që dija për të mos u tret, për të mos humbë, duhet të ruhet nëpërmjet librit. Në mënyrë tekstuale, profeti ynë ka thënë, ruajeni dijen nëpërmjet shkrimit. Prandaj ne nga dija që kemi përfituar nga të parët, tani mundohemi që ta përcjellim atë në formë të shkruar tek brezat që vijnë. Libri është një metodë komunikimit, qoftë brenda komunitetit apo edhe jashtë. Por çfarë e lidh pikrisht librin, pasi është edhe një projekt hyjnor, pra lidhet me fjalën lexo, çka e lidh ata me institucionin e madh që e kena brenda fesë, pra me da'wën apo thirrjen islame? Përcjellja e mesazhit është obligim, veçmas për ata që janë të thirrur. Prandaj përcjellja e mesazhit në një mënyrë më të artikuluar, më të bukur, më të mirë, bëhet pikrisht nëpërmjet librit. Libri është ajo formë ose mënyra që arrin të vësh kontakte me të edhe me shtresat të ndryshme të njerëzve. Prandaj ka këtë rëndësi nga se dëpërton ndoshta atje ku fizikisht nuk mund të dëpërtosh, e madje vazhdon të rroj edhe pasi që ne më të mos jemi në këtë botë. Mbetet edhe një sadaka rrjedhëse për ne. Hoxh Sedat, indikator për rikthimin e fesë, do thotë kohëve të fundit, është edhe na jep mundësinë edhe bota e teknologjisë. Por nuk është edhe e lehtë pra ta bindesh një audiencë që e kemi pra online, xhamatin online, sidomos kur flasim për vlerat edhe Zotit. Cila do të ishin disa kritere që duhet t'i ketë çdo therrës pra në botën e teknologjisë ose rrjetet sociale që përfshin pra kjo botë, sidomos sot? Rrjetet sociale në fakt kanë ato anët pozitive, por edhe anët e tyre negative. Ne komunikojmë me një botë të panjohur, do ta quaja. Komunikojmë ndoshta me njerëz që edhe nuk i njohim, nuk e dim nivelin e tyre intelektual. Prandaj është shumë e kërkuar në mënyrë profesionale që forma dhe mënyra se si ne komunikojmë me besimtarët, kurdo qofshin ata në këto rrjete sociale, të jetë ndërtuar mbi parimet njohura fetarisht. Pra që ato materialet cilat ne i përcjellim, derisa nuk e dim se me kë po flasim, të jenë materialet të përgjithshme dhe të dominohen, për shkak se kemi shtresa të ndryshme, mesazhe për të qohët qoftë si tekst, qoftë si audio, qoftë si video, për cilët tek shtresa të ndryshme të njerëzve, prandaj do të ishte mirë që krahas kësaj edhe të dominohet ose ajo metodologjia të ketë nuancë më të madhe shkencore, pra që atë materialin që ne përcjellim tek të tjerët të jetë edhe i besueshëm. I besueshëm, pra shkencërisht
Nëse mundesh disa dobi të thirrjes islame sot që na jep pra interneti, sidomos në rrjetet sociale, cilat do të ishin disa dobi që ne i kemi? Ashtu, interneti realisht ofron mundësi të pakufizuara. E para çësia e pakufizuar në të, çësia pa pagesë, mundësia e kontaktit në kohë reale me njerëz të ndryshëm. Pastaj ofrimi i një materiali në disa formate, për shembol një mesaj fetar mund të ofrosh në tekst që përmendëm e parë, në audio, në video, e madje mund të ofrosh edhe në format fotos. Pra këto janë disa prej atyre gjërave që e bëjnë internetin që tjetë realisht një mundësi e rallë. Krahas këtyre do doja të shtoj edhe faktin që edhe për vetë neve ligjëruesve fetar, interneti paraqet një mundësi të rallë në kuptimin e plotësimit ton profesional. Për shembull, çësja në librari të ndryshme që më parë nuk e kemi pasur, çësja në revista shkencore të ndryshme që ndoshta në të kaluarën vetëm kemi ëndrruar për to, ndërsa tani mund t'i shfletojmë. Pra është një mundësi që na ofron edhe neve nga kjo perspektivë për ta plotësuar dhe formuar veten tonë vazhdimisht. Nuk ka dyshim se në brenda predikimit thirrjes islame, pra sa jemi në botën e internetit, kemi nga njëherë dështime, kemi nga njëherë dhe pengesat. Cilë do t'jetë fokusin këto pengesat që ti kemi parasysh? Në fakt, do t'i quaja si sfida, nga se ajo që po e përsërisim tash e disa herë, realisht ne përballë vetes kemi një botë të panjohur. Dhe tash e sa ko gjigantët e internetit janë, si që quajnë ata, në luftë me ato profilet e rrejshme që janë me qindra miliona profilet të rrejshme dhe që paraqet një sfidë të jetë madhe për edhe për ne, nga se ndonjëherë... Si do mos kur bëhet në emër të fesë? Të fesë, ndonjëherë ti nuk e ke idin se me kë komunikon ose dikur që për cjell një mesaj të shtrembëruar, në fakt mund të mos jetë fare fetar ose mund të mos jetë fare musliman. Këto janë pengesa me cilat jo vetëm ne, por edhe të tjere të balafaqohen. Por unë do dojnë këtë rast ta kanalizoj problemin diku tjetër, diçka që kam menduar dhe në bashkëbisedim me miqe dashamirë kam parë që interneti me gjithat nuk guxon që të shërbej si zëvendësimi plot i edukimit fizik. Nga se ne kemi kontaktin me xhamatin, i kemi formën e ligjerimit në xhami, kontakti fizik, prandaj edukimi online me gjithat mirat që ofron, me gjitha mundësit që na i ofron, nuk guxon që të merret si zëvendësim total i edukimit fizik. Pra mund të shërbehemi me të dhe është pas një dyshim e mirë, nga se mund komunikoj me njerëz që janë në vende tjera, do të thotë në Perëndim ose kudo në botë. Pra mund që t'ju ofrojmë atyre dijet dhe njohurit tona, por gjithmonë edukimi fizik, edukimi klasik nëse mund t'a quaj kësaj, ligjëratat në xhamin, ndjekja atyre në pranitë të hoxhës, janë të pazëvendësueshme. Prandaj ato duhet të mbesin primare. Hoxh nuk ka dyshim se gjithë ata të cilët dojnë të kontribuojnë për fenë, pra në brenda botës internetit për të pasë rezultate dobishme duhet që dhe të jenë të kujdeshëm pra që përdorin edhe metoda etike. Profili ytë në fond përmban edhe disa pyetje që kërkohet prej te, disa përgjigje të shkurta, të ftoj të afër me. Do doja nëse më lejoni, para se të përgjigjem, thjeshta për të bërë një plotësim, realisht kontributi ynë më i madh në rrjetet sociale, jo vetëm në këtë aspektin të kontributit si ligjërues, por edhe në formimin e një lloj platforme se si duhen shfrytzuar këto rrjetet sociale, duhet të jetë tek aspekti etik. Tani vetëm sa për ta ilustruar si rast, ju keni parë këtë inteligjencën artificiale, e cila realisht me gjithat mirat që ofron, po shihet në një farë forme edhe si një bombë me sahat për shkak se mund të ketë efekte jashtëzakonisht të dëmshme. Prandaj roli ynë duhet të jetë pra edhe në këtë aspekt.
Hoxhë, puna si pas teja është? Obligim dhe nder. Libri për ty? Mik. Cëla është ligjërata e parë që ke mbajtë? Ligjërata e parë që kam mbajtur ka qenë në majtë të vitit 2006 dhe ka qenë rreth bashkimit si pas fesë. Kush është personi që të mungon sot në jetën tënde? Babaj, definitivisht. Cëla është një ajet kuranor, fjalë profetike që e ke moto të jetës? Ajeti kuranor adhuroj Zotin tënd deri në vdekje dhe thënia profetike atë që nuk e avanson vepra, nuk mund ta shtyjë tutje as emri. Faleminderit që ishe pjesë e profilit. Ishte knaqësi.